بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد Jemi me frazën e tetë të Ibn Ataullahit, ku në gjuhën arabe thot idha fataha laka wajhatan min at-ta'arruf fala tubali ma'aha an qalla 'amaluka fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arraf ilayk alam ta'lam an at-ta'arruf huwa muriduhu 'alayka wal a'mal anta muhdiha ilayhi وأينما تهديه إليه مما هو مورده عليك. Normal do të thonë kjo frazë pak më e gjatë është, po ju mundon e pak ta bëj edhe më pak si qartë, edhe pse fjalët i ka pak më, edhe më thonë, më pak kuptohen. Që në përkthim do të thotë nëse ai ta hap një kënd vështrim, a i do më thënë Allah, ta hap një kënd vështrim të njohjes, ti mos u brengos për atë se shumë pak vepra të mira ke bo. Sepse, dëshira e ti është që ty të njohë me madhrinë e vetë. A nuk e ke kuptuar se njohja erdi si dhurat nga ai, kurse vepra tua të mira vinë nga ti. A mund të matet vepra jote me atë që ai ta dhuron? Normal do të thonë ka nevoj që ta shpjegojmë. Në fillim ti themi disa fjalë, kështu do të thonë më në përgjithësi, njeriu mund të jetë në thellësinë e humnerës, të dalaletit, të lejthitjes, por ai për një moment mund të ngritet në nivelin më të lartë të njohjes së Allahut fuqiplot. Dhe atë, duke i përdorë dy metoda, dhe në një metodë tjetër nuk ka, e treta nuk ekziston. Dy mënyra apo dy metoda. Do të thotë dy metoda janë që njeriu e largojnë apo e tërheqin prej punëve të këqija, dhe do t'i shohëm ato sion ato metoda apo ato mënyra. Mënyra e parë është e mundimshme, e lodhshme. Kërkon orvajtje, përpjekje për njeriu kërkon. Dhe fillon duke mbjellur njeriu të vërtetat e imanit në mendjen e tij. Pastaj, duke fillu, duke pastru zemrën e tij dhe duke mbushur me dashurinë e Allahut fuqiplot dhe me frikën ndaj tij. Pastaj, gradualisht, duke i zbatuar urdhët e Allahut fuqiplot dhe duke u larguar prej ndalesave të tij. Pastaj, duke ashtu gradualisht, duke e shtu dhikrin e Allahut të përmendurit, Allahun fuqiplot, në mëngjes, në mbrëmje, në më thënë i përdorën dhikrin. Pastaj duke e shtu edhe leximin e Kuranit, që ne jemi leximin e Kuranit, unë e foli për vetën time, të shmën të të dikush për mëherë që të tonë shemën me fëmijit, unë me fëmijit, ama ato lezojnë, unë e vetëm dëgjoj. A vetë shumë pak bije lezoj, a duhet me lezu ma tepër. Dhe më thënë duhet, lezimi vazhdimisht goja e muslimonit duhet të jetë e lagur me Kuran, me dhikrin Allahut fuqiplot. Dhe rezultati i kësaj metode, apo mënyre, çfarë rezultati ka kjo, kur i bën këto vepra që i përmendëm, dënjoja edhe bukurit e kësaj dënjoja fillojnë të syri i ti të duken të pavlefshme.
edhe zemra e ti fillon mos i doje knaqësitë kësaj bote. Pastaj, anën tjetër, punët e ahiretit i duken shumë të rëndësishme edhe i duken se shumë pak punon, edhe pse ai mund punë shumë. Në më thënë, rezultati i kësaj metode, në më thënë, është kjo. Por, kena një metodë tjetër. Por, kjo metodë e tjetra nuk ka të bëjë me përpjekjen e njerëzit në fillim. Edhe kohës zgjatja është shumë e shkurt. Mund thuash se koha palohet. Ja, çdo që i përmenda për shembull, deri te i mbjell në kokën tënde shartat e Islamit, ha, shartat e imanit, të lexosh libra e libra, libra ta pasurësh vetën tënde me njohuri islame, shkon një kohë, ha, mund me muaj, mund me vite, a di? Edhe duke mbrejt dërite, qëla unë i bëna 60 kusur vite, po me dhikrin shumë pak jo. Ha, shumë. 60 kusur vite, me dhikrin shumë pak. Me lecimin e Kuranit shumë pak. Pra, kjo metodë e parë është metodë e cila nisma është e prej njeriut. A e kena parasysh. Në më thënë, kërkon kohë, kërkon afat, kërkon përpjekje intelektuale, në më thënë, mundim. Edhe kjo, prandaj dietarët këtë e quin, hidajet. Në më thënë, udhëzim, apo këthim, inaba. Ndërsa metoda e dytë, si që thamë, nuk ka të bëje me kohën. Ajo mund të realizohet për moment, më njerë, moment, apo disa minuta. E kjo thot, quhet el ijtiba, zgjedhje. Zgjedhje. Si zgjedhje? Allahu Gjeleshanu të zgjedhën. Si thot i bën ata Allahi, nëse ai të hap një këndvështrim, në më thënë një dritare, të njohjes së madhnisë të ti, ti mos u brengos për atë se shumë pak vepra ke bën. Edhe të ta spjegojmë pak më tepër, në më thënë, duke shku më poshtë. Pra kjo që uhet metode e ditë, i gjithtiba zgjedhje. Tërheqje. Allahu Gjeleshanu vetë, ti nuk nisma për Allahut është. A kjena parasysh. Nisma është për Allahut. Dhe njeriu këto nuk ka asë një farë roli. Nuk ka asë një farë roli. Mund për shembull ki njeri të jetë për njerëzive më të këshin. Nuk e lidh me Islamin edhe me njohjen e Allahut asnjë send. Veprat, punët më të këshia mund t'i boje, mund të se shumë i lehtësuar, larg Allahut, i dhon pas epsheve, pas punëve të këshia, por në moment ndodhen diçka, çka është ajo që ndodhen? Ijtibai. Zgjedhja Allahut. E zgjedhën njeri. E ke parasysh? Te për shembull ku thu, valla un pikit ve zgjedh filanin. Du të kem për shembull më afër. Ha? Pse e zgjedh? Për ndonjë shkak që vetëm Allahu e di pse. Në sy ton, ai person mund të jetë shumë i keq. A do është i keq? Këtë vepra të këqija i ka. I bën këtë punë të këqija. Por, për ndonjë shkak, prej shkaqeve që ne nuk kina njohuri për të, vetëm Allahu ka atë njohuri, aj, Allahu Gjeleshanu, ati ja paraqet lutfin, butësin e Allahut, rahmetin e Allahut, dhe e zgjon për gjumit. E zgjon. E zgjon për gjumit, dhe e tërheq ka madhnije e ti, dhe aj, fillon më njëherë, ta doj Allahun, ta madhroj Allahun, të ketë mirë njohjen dhe Allahut, edhe pse nuk kanë kalu, as orë të tëra që ka lexu, as dhikre që ka punu, prandaj thot, mos u brengos se ti, pak vepra ke bo, sa i në fillim është. E tash,
Pra, një gjetë i mund ndodhë për një moment, një sekund, mund disa minuta, edhe zgjohet e person. Për këtë, Allahu Xhaleshanuhu në tregon edhe në Koran. Edhe në Koran në tregon Allahu fuqiplot, në surën e shura, ajeti 13, Allahu fuqiplot thot, Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Allahu zgjedh për vete këtë doj. Këtë doj ai. Pastaj çka? Wa yahdi dhe bën që ai person të cilin e ka zgjedh Allahu, wa yahdi ilayhi man yunib dhe bën që ai të bëhet për atyre që të bëhet tawbe. Ai rende se ka për tawbe. Më pa nga jashtë nëse shoh. Nall. Punët i ka, ama Allahu e zgjedh. A e kena parasysh. Pra pas kem di metoda të udhëzimit. Një është atë që e përmendëm e para, edhe e dita kjo. E tash. Pra e para, si tham, përpjekje, kërkon për vetë një rjutë. Ndërsa kjo e dita është e gjithë, bi thot. Në më thënë tërheqje. Magnetizim nga Allahu. Të tërheq, ka mëshira e ti, ka njohje e ti. Edhe pse nuk e i varfur me respektin dhe Allahut, me namazin, me punët dhe më thënë, me urdhët Allahut fuqiplot. E shohëm, si pas ajetit kuranor to, ajo se Allahu e zgjedh këtë do, ai. Kjo çka na tregon? Kjo na tregon se njeriu këtu nuk ka rol të kjo metode ditë. Roli i njeriu nuk është as pak në zgjedhjen e kësaj rruge. Por është special e ardhur nga Allahu fuqiplot. Pra i bën ata Allahu këtu kjo frazë na tregon se përveç asaj të parës ka edhe një metodë që është e dyta, që është si rezultat i zgjedhjes Allahu Xhaleshanu, fayantashiluhu, e tërheq, apo kështu do të thonë, di kur e krehesh dikant, ai nuk don, jo se, po, ai se ka mendën atë, ai se ka mendën atë, a më të e tërheq, ha? E tërheq. Në moment, edhe prej thellësirave më të erta, e tërheq, e largon edhe bëhet për atyre që të hip në majën më të lartë të njohjes Allahut fuqiplot. E tash gradualisht të fillojmë, do të thonë, të shpjegojmë këtë, do të thonë, frazën. Kë autori këtu do të thonë ka shku gradualisht, pastaj do të thonë kjo në kuptim përgjithshëm, kjo ishte kuptimi i përgjithshëm i frazës, ndërsa tash do të thonë jo fjalë për fjalë, po disa fjalë i përmendim e pastaj e shpjegojmë atë se ka nevojë, domethënë shpjegohet. Thot, nëse ai të hap, domethënë ai kush është Allahu fuqiplot. Çka të hap? Wijhatan min at-ta'arruf, domethënë të hap një dritare të njohjes nëpërmjet asaj dritares ti e njeh dhatin e Allahut fuqiplot. Dhe atë pa ndonjë faktor i cili është prej anës tënde, por, këtu thot, pasi që është nga anë Allahut, nuk ka të bëje edhe koha. Dhe më thonë, në pyqe nuk është edhe koha. Por, ndodhë kjo për brenda disa minutave. Allahu, për hikmetin e ti të lartë, që ne nuk e dim, ti të liran prej studimit, prej dhënjës së mundit, ndoshta dhënjës së mundit të viteve, si që përmenda une gjashtat e kusuri kom ba. Ha? Ama, ala, ato për shembol që i përmendëm dhikrin e njohin Allahut në thelsia, ashtu si duhet, dhe më thonë, për shdo dit e shohëm se, dhe më thonë, kje munges, nuk e mbrejt, si që përmenda, dhe më thonë, në atë kulmin, më të lartë, të njohja së Allahut fuqiplot. Pra, s'ka të shimë, thot, felatu bali, thot, pastaj.
Ti thot, mos u brengos, se ki personi cili Allahu tak e merë, dikur dikush ka qenë qullë, si thona fukara, a ne i ndodhe njëse, bëhët në palata shkon. A ka kësa raste? E njëta, e kja përsa. A dhe bëhët, presa që nuk ka pas hiq, kur shon, buk s'ka pas ta, buk, buk. Ha? Bëhët dhe më thonë, në palat jetoje. A ka raste? Shqis s'ka? Ka raste. Edhe kjo. E tesh, thot, ai person, kur mbrin atë kulmin që ta njoh, ashtu si duhet Allahu fuqiplot, ai bëhet merak. Edhe thot, po unë hiç vepra për s'ku bë. Ha? Po, dikush për shembull, ta njëtën me studime, me leximime, me njohje, me këtë, me çat, e ka kalu, ha? Edhe ka mbrin deri diku. Unë hiç vepra s'kam. Në më thanë, thotë, mosu habit dhe më të të brengos se ti ka arritur, në më thanë, në kulmin më të lartë, pa vepra. Ha? Pa vepra. Edhe ajë, si ajë fukaraja për shembën, pa kur një përpjekje, prind zero, qëfar zero, ndër zero, në krejtë, edhe më brejnë në pasurimat më adhe. Ha? A dhatë pa përpjekje. E merdi kushta, thot e stë unë. Ec. A e miliarder, pasë një ku më i madh i botës më të jese. A ki, më i ulti për kitëve. A ki la parasysh. Pra ne thot, duhet të kesh parasysh që mos të të brengos ajo. Ta shumë më zgjutëm, se nuk e i badet, nuk e bo na file, nuk e bo dhikër, si ato tjerët, ashto? Se thot mos të të brengos një gjëa t'il t'i për metodën e ditë frasëm, e kina parasysh. Thot, ma fete haha. Në më thot, aj nuk ta ka ha atë këtë vështrim, atë njohje, atë tritare të njohjes, atë fush, nuk ta ka ha. Leke illa wa hua ju ridu e një të arrafe i lejk. Nuk ta ka ha, por dishka tjetër, jashtë se vetë aj vullneti i ti, prej vullnetit të ti, të madhnisë të ti, në më thënë, aj ka desh që të të njoh me dhatin e ti, Allah. Me dhatin e Allah. Aj kina parasysh. Aj ka desh. I gjtiba, në më thënë, të ka zgjedh ti. Pra, me këtë të kanderu Allahu, pra ndaj, mos u merte ma të qështje. Aj kina parasysh, mos u brengos. Thot, elem të alem, atë që e përkthejme, a nuk e kupton, a nuk e din, se njohja të erdi si dhurat, ngaj, nuk të erdi si përpjekje, studimi, ha, angazhimi, ha, nuk të erdi ashtu, po të erdi qka? Që i thonë këto blanko, ashtu? Në thonë, ashtu, të erdi dhurat. E lem të alef, a nuk e kupton se njohja e ti të erdi si dhurat, ngaj, kurse veprat tua të mira vinë nga ti. Thot, a nuk e kupton se një gjë që vren nga Allahu, që vin nga Allahu, edhe një gjë që bëhet nga robi, a mund të matën ato? Ha? Kush e di sa ibadet kishe bote? Ha? Kush e di sa dhikret kishe bote? Nuk mund të krahasohet dhuntia e Allahut me ato përpjekjet tua që janë me defekte. Dhuntia e Allahut nuk i ngjan asgjë. A e kena parasysh? Pra këtë, pse ta dha ti kështu pa përpjekje, pa kurrë? A e din? A e kupton? A e di pse? A e din? Edhe nuk ka ndërhyrje. Në më thënë atë, edhe e pa, a jetë kishtë? Allahu jetë shtëbi. Nuk folen Allahu atje për pejgamberët, nuk flasën për pejgamberët, por njerëzit e rëndom, të cilët në humner kanë qenë. A e kina parasysh? E tash. Pra kjo ishte thot, më bën krahasim, se dhuntia që të erdhë nga Allahu, njohja që të erdhë nga Allahu, ajo nuk ka ngjashmëri. Edhe nuk mund të krahasohet me ato ibadetet që janë me munges, unë e bëjnë i vëdet për shemë dhe në mend të kërkullë si komë. A jo njohje, a dhe prandaj, efektin e ka matë matë ajo.
që të shofëm, dhe më thënë, efekti asaj është shumë i madh, por, a thune du të presëm atë? Jo. Sa ajo është i qëtipa? Ajo është kujt i ndodhje? A kina parasish? Dhe më thënë, prej neve kërkohet për pjekje. E shi të vëjnë, elhamdulillah. Ha? Dhe më thënë, të falendorejmë Allahon. Dikuj, ma shumë e vëjnë, duke ma pak dikuj. Edhe ajo puna Allahot, atë i të më thënë, nuk mund të rejmë. E tash, kjo thot ishte shkurtimisht, do me thënja e frazës, ta them edhe njëherë, nëse ai ta hap një këndvështrim të njohjes, ti mos u brengos për atë se shumë pak vepra të mira ke bë, sepse dëshira e ti është që ty të njohë me madhnin e vetë. A nuk e kupton se njohja erdhi si dhuratë nga Allahu, kurse veprat tua të mira vijnë nga ti. A mund të maten, apo të krahasohen vepra e jote e mirë, për shembull, me atë që ta dhuroj Allah? Nuk mundet. Asnjëherë. Do të thonë, asnjëherë nuk mundet. Tani të përmendim atë se, po mirë, a ka pas sonjeras? Që Allahu i gjithtiba, i ka bo, i ka zgjith, a ka pas? A ka? Ja dhe të shohëm. Në historinë islame, kemi shumë persona, shumë njerës të cilët Allahu fuqiplot i ka zgjith ata. Prej veprave më të këqija që i kanë pas, edhe i ka shkull për atyve veprave, kërëm për shkull me, di? I ka shkull për atyve, edhe i ka pajisur me njohjen më të madhe të Allahu fuqiplot. Këto i kemi edhe duke fillu prej sahabëve, shokëve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ja për shembull ju e dini, kena dëgju vente për shembull ndonjë beduin, ha? Kokë fort, me natyrë të rëndë. Në shoh kujtohet për shembull edhe Hazrat Omeri, ha? Për moment, ha? Tash nuk ka nevojë të thonë që ti përmendim. Edhe vendet e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam me një të palë me Muhammedin sallallahu alejhi wasallam, jo të gjithë. Kishë prej atyre, se janë të zgjedhët janë ato. Edhe me një bised, me një këshill, me një ndeje me Muhammedin sallallahu alejhi wasallam, ai i lënë të kretë, interesant, unë e këmë dëgju, velja dhe njerës narkomana, kur e ka prekë, dhe më thonë, rahmeti Allahu Gjeleshanu, i qëti baja, zgjedi Allahu Gjeleshanu, a beson, ka mund të alone më njëherë, Allah i ka konë shumë në rëzik, ka mund, a më e ka prek, lutfi i Allahu që që pjotë atë person, a e kupta, edhesh, edhe, sa i vrasht për shemë Allah beduini ka qenë kur ka ardhë, ju i dini i rastet, ka ardhë diku, më thonë kështon, a i, ta shëri më së humbim, mos dalëm edhe për të klakon e pitemes, kur vend dikush për shemë edhe i thot, jepëm u Muhammed, kështë do më thënë i thot, se nuk o pasurje e babës tënd, kështë i thot, sahabët kanë dysh të silmojnë, e dini, atë rastin, i njohur është, edhe më në fund, me një biset, a, këthehet dhe bëhet njëri ju, më i devoqëm, më mërë njohësi, kjera parasish, ose të njashëm me të plotkina, në më thënë, bëhet si me linë për sëri. Si me linë moment tash, pa gjunahe. Po mirë, a ka më pas sahabëve? Po. E kemi për shembull rastin e Ibn Fudejl bin Ajadit, i cili ka qenë kusari ma i madh, banditi ma i madh, ka dali ka pleçkit njerëzit. A ka punë më të keqe se kjo? Dhe kusar. Çka bëhat këj? Për një natë, kalon edhe bëhat njeriu më i devotshëm, edhe njeriu që i frigohet Allahut më shumë, edhe bëhat domethënë prej dietarëve, edhe rabbanijimve. Kemi po ashtu edhe Abdullah bin el-Mubarekin, i cili shumë i dhon pas epsheve, i dhonët, pas epsheve, pas këngve, pas grave, i dhonët.
Për një moment, tregohet se ki, ju e dini, kini në gjondë një herë, dhe më thonë, ki ka pas një takim mas mesit natës me të dashurën e ti, me një vajzë ka pas takim. Edhe, është dash që të kërceje murin. Po në atë moment, një fëmi, parë mendoni, para ka pas, fëmi, pas mesit natës, lezon Kur'an. A ku jenë ane? Unë ku jam, u foli për ju, askot. Lezon ajetin Kur'anor, e lem jeni lilledhina amenu, antakhsha kulubuhum li dhikrillah. A nuk ka ardhë momente atyre që besuan Allahun, që zemrët e tyre të tërqethen, li dhikrillah, kure e dëgjojnë fjallën Allahut. Në atë moment, e dëgjon ki, ha, komën të fuge në tonën tjetër, i kam betë komë as këndes andaj. A dhe, thot, bela, thot, po Allah, erdh momenti. Para me ndo, po Allah, erdh momenti. Edhe, largohet. Edhe, pre këti momenti, bot edhe njeri ju mëjnë devoqëm, po edhe prej rabbanive më të mdhej, edhe prej djetarve bile më të mdhej. Edhe prej djetarve bëhet më të mdhej, sa që dikushtët ka qenë dhe më thonë i ditur si Euzaj, apo djetarve më thonë afër e Buhanifes. Po ashtu e kina personin tjetër, amë më të rraljen këta, më rraljen, i cili është Malik ibn Dinari. Malik ibn Dinari, para me ndo, ki ka qenë policë me alkoholë. Vazhdimisht ka qenë i dehur. Edhe në moment i ndodhën diçka, edhe largohet tash mësim të tregojmë si ka qenë, që ka qenë. Janë këto, mund t'i gjeni edhe të faqa, në më thonë, e janë në YouTube, eksistën, në më thonë, të hutbet, rëfimi këtyre djetarëva, për këtyre njerëzëve të devoqëm, që i ka zgjedhë Allahu fuqiplotë. Tani, duhet të dim, thot, se kjo rrug, a është e vakëf, në më thonë vetëm për një kohë, apo vetëm për një gjeneratë, apo vetëm për meshkujt, e jo për femrat, jo. Kjo është për çdo kohë. Kjo është e sebil, në më thonë gjithmonë. Rrug e cila vazhdojnë deri ditën e gjukimit. Këtu, ju e dini, pa dhe pe grave ka pas plëcë të tila. Këtu, autorit, doktor Buti, të regon për një rast që kushi e këti, fqi u i ti, që i ka ndodhë. Thot, e kisha një fqi, ma nuk lente pun të keqe që nuk bënde. Me alkohol, me gra, me këtë flicilat të ti kishte e. Po bile, edhe shokët i kishte të tilë. Mund thush lirisht se aj as një vi nuk kishtë prej, si veton kështë kërë e shë gjëmë. Dhe më thënë, as një lidhje qofte dhe sa, dhe më thënë, sa pini i holë me Allahun Gjeleshanu. Por, që ndodhe matë. Si zakonisht të në saba, kur dola një ditë për ditëve, hop, si të të mranë, të fqiuim, i cili, ashtu ka qenë, onë se përmendëm. Ashtë ullësët, edhe me një për ullje, me një përkushtim dhe Allahot fëqiplot, thot, unë sit ma pan, por mendja ime nuk e besonte. Mendja dhe, së nuk me hinte në kokë, se qaj, dëvejnë të më thonë, sa baherat. Edhe thot, a i thot, u bëmë prej personave të cilët e ka njohur Allahun Gjeleshanuhu ma mirë prej të gjithve, edhe prej evlijave u bëmë. E pra me dhënë. E dash, inshallah, kjo normale, më thonë, ka vazhdim, person të do të mjoftohëna me kaqë, inshallah e vazhdojmë, më thonë, këtë në mësime të ashkme, velhamdulillahi, robbil alamin.